të enjtë në vendin tonë në ndikimin e një mase ekstremisht të nxehtë ajrore nga Afrika. Temperaturat pritet të shkojnë mbi 40 gradë Celsius, me çka do të aktivizohet faza portokale, ka njoftuar nga drejtoria për punë hidrometeorologjike. Temperaturat e larta do të mbeten deri në fund të javës dhe sipas meteorologëve, situatë më kritike pritet në rajonin e Shkupit, përgjatë rrjedhës së Vardarit dhe në Pellagoni. Nga hëna pritet rënje e lehtë e temperaturave, por sërish do të ketë më të nxehtë dhe më thatësira. Zjarfikset e Shkupit thonë se me potencialet kadrovike dhe teknike në dispozicion, janë të gatshëm të përgjigjen sfidave kundër shpërthimit eventual të zjarreve. Mbrohet në vërbutjen e numri punonjësve në nisin ton është relativisht i vogël në raport me nevojat që kemi dhe në raport me normat ligjore që janë vendosur në ligjin e zjarfikësve. Por shpresoj së shpejti do të kemi një shpallje tjetër për pranimin e punonjësve të rinj, që do të bashkohen me punën e njësisë dhe do të përmirësonin edhe më shumë gjendjen numerike. Në ditën me temperatura ekstreme të nxehtit, këto zjarfikës përballen me sfida nga më të ndryshmet. Sfidat janë të përditshme, por vetë zjarreve në hapësira të hapur merremi edhe me intervenime të përditshme në ambientin urban, në mënyrë që të gjitha resurset që disponojmë të vijnë në gjendje gatshmërie. Ndaj shpresojmë se do të jemi gati të përgjigjemi çdo sfide që mund të vendoset para nesh. Sfidë është të ruajmë pajisjet dhe teknikën e vjetër që kemi në dispozicion. Ne bëjmë përpjekje që të sigurojmë që ajo të jetë plotësisht në gjendje të mirë. Dhe gjithashtu, në aspektin e gatshmërisë, e punonjësve me jetë mbrojtëse për të qenë të gatshëm në çdo ndërhyrje. Nga drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim kanë siguruar se këtë vit janë më të përgatitur në betejën eventuale kundër zjarreve. Sipas tyre, me aeroplanin e parë, tashmë janë duke u kryer stërvitjet intensive. Lidhur me avionin e dytë që është në riparim në Spanjë, nga DSHM-ja ka njoftuar se është gati tashmë një javë, por nuk mund të sillet në vend për shkak të vdekjes së një piloti gjashuar si zjarrin në Portugali. Për shkak të temperaturave të larta ekstreme, por edhe thatësisë që pritet të përfshijë vendin tonë gjatë periudhës së ardhshme, autoritetet rekomandojnë të shmangë lëvizje në përpyje me qëllim që të mos shkaktohet zjarre në përpyje. Ekspertët paralajmërojnë se UV indeksi do të ketë vlerë ekstreme të lartë deri më 10 dhe në këtë rast qytetarëve u rekomandohet që të mbrohen nga dielli dhe të pinë sa më shumë lëngje.